Pra, nuk ka legjitimitet asnjë ditë dhe ajo kërkesë e qytetarëve për largimin e tij është kërkesa më legjitime. Ndaj dhe çdo demokrat e demokrat, çdo mbështetës dhe mbështetëse jonë, duhet të mbështesë me të gjitha mënyrat atë protestë. Duhet ta mbështesë kësaj here pa simbolet e partisë. Le të jenë rrëfim, sepse është protestë qytetare rinore. Ndaj dhe ftesa ime është që çdo mbështetës, çdo simpatizant, çdo anëtar dhe anëtare e Partisë Demokratike duhet të jetë në protestë. Protestën duhet ta themi më rinore, më qytetare që ka parë vendi gjer sot. Kështu është ajo. Asnjëherë dhe në asnjë rrethanë nuk duhet që gjethet na pengojnë me pa madhështinë e trungut.